shokun më të mirë të jetës po e mban afër. Për Eldin Berishën, qeni i tij është shoku i cili ju gjen pranë në secilin moment dhe atij më të rëndin, humbjes së dy prindërve. Lidhshmëria që ka Berisha me qenin e tij Denin është shumë e madhe. Një kafshë vogël e rritur nga ai për 8 vite, ka bërë që në albumin e fotografive dhe në jetën reale, Deni t'ia përmbush çdo hapësirë. I riu nga Prishtina na tregon se si kishte nisur gjithçka. Quhem Eldin Berisha, 29 vjet i kam, jam inxhinier i ndërtimit dhe jam banor i Prishtinës, edhe kam një qenush me emrin Deni. Raca e tij është Golden Retriever britanes. Zakonisht njerëzit kur thonë Golden mendojnë që ai Goldeni portokallt, po ky është ai i pari që u bë. I barë tani ja ka nisë me marë ngjyrën ma carit amerikante kanë bo, për ndryshë është racë artificiale, është me bashkëdyzimin e disa racëve nga një lord skoces. E kam që 8 vjetë, në më thënë kur i kom pas 21, 22 vjetë e kom marë, gjithë i kom dash kafsht, po të rritë në Kosovë, kom pas gjithat frikën, ose të na që thonë fobit, kanë njekë qënë si vogël, amo gjithë i kom dash edhe ka shty që me luftu këtë frikë, një farforme me marrë një qenë, një farforme me nëshe që nëse nuk i qasën frikës përballë, më do ke vete që veç po iki prej realitetit, po e largoj vete, nuk po përballë me ato, vetëm ashtu me dova që një farforme ja vlen me jetu. Eldini na flet edhe për sfidat dhe barrierat që fillimisht i kishte kaluar për Denin, e pastaj për ato që i kishin kaluar së bashku. Edhe që 8 vite të mrekullueshme, kam kështu lloj-lloj fazash kom kalu me ta, lloj-lloj sfidash, se është qeni i parë domethënë që kam, edhe nuk kemi ne në Kosovë background që me pas kafshë shtëpiake dhe me pas ka shumë dashuri, edhe ka qenë pak sfiduese domethënë fillimi. Edhe në çfarë aspekti sfiduese? Ka qenë sfiduese mu ambientu jo me qenin apo mu ambientu edhe rrethi dhe në çfarë aspekti? Rrethi më shumë, edhe familjarët edhe shoqëria kanë qenë skeptik në fillim, që kanë thënë që nuk është ndoshta zgjidhje e duhur, se nuk është koncept e ne i njohur, domethënë marrët ngishta keni mujt me gjej kush ka qenë, kështu që mban brenda. Amo tani një kohë ka nisë pak më shumë tash kohëve të fundit me u pasi një koncept ma i pranueshëm, ma shumë është pasi një koncept perëndimor. Edhe ka qenë sfida në fillim, shumica njerëzve kanë qenë frikë, po edhe një farë lloj forme edhe një sfidë që me thy atë konceptin, atë tabun që qeni është vetëm për një obar, është vetëm për me kujdes, me rujt trollin, shtëpinë. Mundet me pas edhe një rol tjetër qeni, edhe kjo ka qenë një kështu sfidë, po edhe puna e fëqinjve, do me thonë, që më banojnë banese dhe ky duhet më udhëtu me ashensor edhe të tjerë shumë me kam pas atë sfidë që shmenet me një hapësirë mbyllur me një qenë. Për shumicën për tyre ka qenë kështu tabu, kur se kom mendu, po ky i ka bo dhe njerëz tjerë me thyat frikat, paragjykim, jo paragjykim, s'kisha me thonë, po. Vdekja e nënës 5 vite më herët, e pastaj e babait para 1 viti, kishin qenë periudhat më të vështira të jetës së tij, por edhe në këto momente thot se Deni ishte aty. E dojnë, po jo bashkë krejt. Gjithë ka dikush që ende nuk e don, po të paktën janë tolerant, do me thonë nuk i bën kurrë keq, e lejojnë me qenë, është ajo tamam tolerancë, do me thonë. I let you be, të lejo me qenë, po pa kontakt. Dhe jo këtë gjithë, s'është bashkë ideale, po një shumicë e madhe tyre, si mos fëmijët, ky është i preferumi tyne. Unë si vetëmi fëmijë, kam gjatë kohës sa kam pas Denin, sa kam Denin, kam përjetu të dy të prindës me ndru jetë. Edhe gjatë tërë kohës ky ka qenë me mu, nanëm ka drujet para 5 viteve edhe baba vitin e kalum në janar. Ky ka luajtur një rol tepër të rëndësishëm për mu, si një support, si një shok më i miri, po edhe përgjithësi nuk kam qenë kaq social. Nuk kam qenë kaq social, ky ka bërë që me hap veten më shumë. Me shoqëri, me u njoftu me shumë njerëz tjerë. Edhe shkaku i tij, edhe kam punu një kohë si dog psychologist,
një koncept jo aq i njohur A keni punu në Kosovë apo? në Kosovë. Në Kosovë. Edhe një farë formë të pa njerëzis shumë për veti kom mësu qysh me edhe kom eduku veten, njerëzit tjerë kanë vrejt kësë edhe kanë tash mësam edhe mu, tregom edhe mu si po i qasësh, si po e ka qenë një hobi që kom bo shumë me gjithë zamër. Me gjithë zamër e kom bo se mu ka bo wow, çdo ditë po eksploroj po mësoj diçka të re. Çdo moment është një diçka e re që më vjen prej tij. Mënyra se si fliste ai për të pa e ditur se kush është Deni, të bënte të mendosh se po e përshkruan një njeri, por Eldini e tregon me aq dashuri të madhe komunikimin që ka me të. Po, bilem duket që mas miri ky më kupton. Krejt e din gjendjen emocionale që e kam, edhe ma e mira që gjithmonë të thot vërtetën. S'ka rena, s'ka dallavere me taj, gjithmonë harsh truth, ashtu ta thot, hiç si vjen kështu atë nuk i dhimbsem atij. Bilem vjen mirë se çajo është mendoj për mua definicioni i shokut vërtet që nuk vjen. Në aspekt ta thot vërtetën. Qysh është ai komunikimi yt me të që po ke dalë në këtë përfundim? Për shembull, nëse kam nevojë për me përkthyer ose diçka, veç thot, jo, s'keni më përkthyer. Ti mundesh më dal vet. Hiç më, largo më. Hiç pa kurrë keqardhje. Shpesh kështu e thot. Është një komunikim i energjisë, më shumë se sa me gjeste, më shumë e ndjen vetëm thjesht atë një connection, një lidhje pak më thellë që tregon çaq kupton edhe çaq flet kështu me energy body language, me gjuhën trupore sa këto e kom mësu prej tij edhe kam pas qysh komunikojnë edhe kafsht, po edhe njerëzit bile këtë e kanë si bazë këtë instiktin, kujt për shembull kujt i beson, kujt i jepet përkrahje, kanë largon nga shoqëria, kanë izolon. Pse izolohet dikush? Pse dikush, ndoshta persona më të mirë besin të izolum. Ata më të butit, pse ata janë anash, pse ata nuk pranohen, nuk çmohet ky sen ka mësu prej tij. Kogja dhe qysh edhe shoqëria njerëzore funksionon. Gjatë studimeve të mia të masterit në Holland, në Rotterdam, më ka ndodhur që me ndru jetë edhe baba, edhe një farë forme unë e kom marrë këto, s'kam dash me lanë këto, pse edhe ky kish nevojë dikush më kujdes, se unë jam si kujdestari ti parësor, zakonisht nuk e shoh veten si pronar të tij se nuk është ky pron. Unë jam vetëm ai duket në Butan është një koncept i kanus, domethënë nuk je pronar, nuk është ai pron, nuk konceptohet si pron, po je vetëm ti je kujdestari primar i tij. Po edhe unë kisha nevojë për ta, për shoqërinë e tij. Edhe është dash me marr ato me vete, në ndërkohë kam certifikuar edhe emotional support dog, që me mujt me mu leju në universitet, se për një me edhe kisha nevojë për ta. Universiteti u tregu atje kështu ferm. Ma kanë leju edhe ligjerata me marë, edhe në aktivitete, në partit, në të gjitha, kanë leju kështu që ai me qenë prezent. Jo vetëm në momente të rënda, Eldini tregon se Denin e kishte me vete edhe në çdo ligjërat në fakultet. Shumica e kolegëve kanë qenë kështu, e kanë dasht, e kanë marrë me vete, bile kur u kthesha kanë njerë për ligjërata ma mërshën, ma vjetëshin. Ishën dhomë tëne, ma mërshën edhe unë tëne lypshë ku është. Thërsha njerëzit ku je, edhe ata kishin shku me to, kishin da naj park, kishin shku naj trip, naj diçka, naj tjetër qytet, se atje edhe lejohet edhe transport publik me marë, që është një lecim shumë i madh, se shpesh shkon do aktivitete, për shembull në Kosovë shoh që ki svit, s'mundesh me marrë shumë vend atje, nuk është perfekt. Po është krahasim me Kosovën shumë më mirë. Edhe Po a ka ndodhur ndonjëherë me të pengu ndaj ligjërat ose ndaj kur ka qenë me ty? Jo, asnjëherë. Jo, gjithmonë ka qenë kështu i qetë, i urtë, veç ka flet. Asnjëherë se ka bo asnjë sherm më të voglin. Kur ka qenë kështu besnik, bile njerë zakonisht e sheshen kampus, para se mi në ndërtesë, ky ndalë edhe më shikon se me dhe me kjo veni ku ma qetë litare, dhe ki harru mos më blenë zgjidh, si ku më thonë, thash, këtë hapësirë me najtë orë. Thash, kur dalim jashtë ndërtesë, bo çka dushe. Dash, hin laju, për ndryshe kjo ko qenë mu la, ndash një ekipata, gusat, se atje ka në përshumë në për hapësirë, si tena që ka qenë ndacak, atje ka gusa, pata, çka mos.
ka qenë kështu i ka respektu dhe ka kuptu situatën, cilën gjindemi, se ndoshta një sjellje e tij jo e mirë, na kushton me përjashtim. Edhe ka ditë një formë që s'kom çare, duhet më net urtë tash. S'ka çare, s'ka me s'ka rëndalje tjetër. Se është e vështirë për ta mbajtur një qenë në shtëpi në Kosovë, e thot edhe vet ai. Kjo pasi që në shumë vende lokale edhe në ashensor i kanë bezdi qend. Po se pa pas përvojë, më thonë unë jam eduku para se me marrë qenin, kom shiku shumë show, shumë instruktor, shumë... Para përgatitje. Po, ama kur e kom marrë këto, më doke që kur gjë s'di. Më thonë, zero, më doke që që e kom pave që kom pa në film. Po kur e bërë realitet, wow, tani më kish nevoj edhe e mira që kjo është qas qenë tolerant që gabimet i kuptan. Edhe nuk kthehet. Nuk kthehet kështu se disa qenë e kanë, si më thonë, personalitetin të thyshëm. Për shumë më lunë me ta, pa hiri me e prek ose me shkel, e prishin lojën. Se thonë, në malli thonë me kallë lojën. Po kjo e kuptan. E kuptan që ti nuk e ki qëllim me lëndu, edhe të lejon që ti me përmirësu. Është për fillestar, dhe me thonë, është qenë shka ma të mirë. Për fillestar, kush është me anis, kështu me maj qenë, është, si me thonë, perfekt. Është, ti kuptan, ta kuptan gjendje, nuk është që ta merë për të madhe, nëse bën ai gabim një diçka. Gjë që aprecioj që shumë appreciated në farforme që është ai që është një farforme dhe më në që ku bo një zgjidhje. Nështë tash kisha me marë si qenë dytë, do një qenë të rrugës, do një qenë se në kohën kur e ko marë ka qenë nështë edhe ma tabu me marë një qenë të rrugës. Që e pas parasysh çfarë gjendje ka qenë edhe sa pak informata kemi pas në për qenë të rrugës, gjithashtu i kemi pas si rrezik, si kanosje, ndaj sigurisë tonë, pastaj kom vrej që ata janë qenë ma të urtë, ma që më thonë, ma të paprishun që i kom taku. Fatkeqësisht që Prishtina tash e ka zvoglu numrin e tyne. Lidhja e fortë e Eldin Berishës me qenin e tij është shembull që dikush edhe nëse nuk flet, është e rëndësishme të jetë afër teje e sidomos në momentet e rënda të jetës.